Rastësia e ka shpëtuar poetin e mirënjohur. Sigurimi i shtetit kishte përgatitur arrestimin e Gjevahir Spahiu. Dëshmit trondit se ka ndalë nga arkivat, edhe për këtë ka rrëfyer gazetaria Shingjezo, në atë kohë edhe koleg me Gjevahir Spahiu në gazetën Zëri Popullit. Mendoj se fillimisht është më mirë të flasë këtë dokument sekret i Ministrisë Brendshme, pra që lexuesit njihet më parë me të. Dokument sekret, ekzemplar numër 1, zvënës Ministri Punëve të Brendshme Tiranë, më një korrik 1977, Feqor Shehu. Relacion, mbi të implikuarin Gjevahir Mirteza Spahiu, i datë lindjes 1945, lindur në skrapare me banim Tiranë, antar partije, me arsim të lartë, i martuar, me punë korespondenti Zërit Popullit. Gjatë ndjekjes dhe zbulimit veprimtarisë armiqësore të grupit armik e antiparti, në sektorët e artit e të kulturës, të kryesuar nga Fadil Paçrami, Todi Lubonja e Dashnor Mamaqi, rezulton se në ngarkim Gjevahir Spahiu kanë dalë këto materiale. I pandehur i Fadil Paçrami në proceset hetimore ka deponuar. Në poezit hermetike, të cilat në vetvete paraqesin paqartësi, linin shumë kuptime, ishin të errëta dhe shkaktonin keq kuptime e ide të shtrembra tek lexuesit. Me të dhënë për këtë proces kanë qenë Fatos Rapi dhe Gjevahir Spahiu. Kjo është një tendencë e njohur në botën perëndimore dhe ka marrë një zhvillim kohët e fundit në Kosovë si rrjedhim në vendin tonë, u fut si rezultati kontakteve tona me poetët dhe krimtarinë e tyre në Kosovë. Përveç pasojave që pati në krimtari, kjo veprimtari, pasoja të rënda shkaktoi në ndarje në brezat të krijuesve dhe në hedhje në luftë midis tyre. Në fakt që një ndarjes në breza ka pasur edhe para viteve 60, por kjo ndarje u bë me dukshme dhe me pasoja pas viteve 60. Sidomos në vitet e fundit, unë inkurajova një ndarje të tillë. Me pikpamje në ndarjes brezave ka qenë edhe Gjevahir Spahiu. Si rezultat i kësaj ndodhen gabimet llojeve të ndryshme, krijuesish me koncepte dhe shije të ndryshme, në bazë shoqërie, njohje, në bazë estetike, ose interesa tjera, deri tek ato lokaliste. Shumë krijues u tërhoqën, u bën të pakënaqur për trajtimin që u bëhej, si nga unë dhe lidhja e shkrimtarëve dhe artistëve, ashtu edhe nga jashtë quajturi brezëri. Disa nga të rinjtë, si Ali Oseku, hidhin edhe fjalë fyese ndaj ish pedagogëve tyre, duke i quajtur thjesht bojaxhi. Duke vepruar në këtë mënyrë, u inkurajuan të rinj me pikpamje të shtrembra ide artistike, të cilët u bën propagandues të shfaqjeve të huaja në letërsinë dhe në artet tona, siç ishin Gjevahir Spahiu, Fatos Rapi, Sulejman Mato, Pasli Haliti, Moj Komzeqo, Ali Oseku, Lambi Blido, Xenofon Dilo, Nikola Zoraki, Shpëtim Kushta, Krista Gjidhamo, Minushiero, e ndojnë tjetër që s'më kujtohet. Kundërshtimet dhe acarimet midis shtyre grupeve shkuan duke u trashur. Unë këtu gabova sepse mora anë e trive, te bëra për vetë pikpamjet e vjetra që kisha në këtë drejtim që shkurpunoja me rinin. Këto ishin fjalët e Fadil Paçrami. Ja disa dhëna tjera. Gjevahir Spahiu, kur ka qenë në përmet, ka pasur shoqëri me Arziko Ismailin, ish sekretari e Komitetit Partis, e dënuar kohët e fundit me 10 vjet heqje lirie për veprimtari armiqësore. Pas arrestimit të Arziko Ismailit, në shtëpinë e saj gjatë kontrollit është gjetur një material për një të ashtu quajtur simpozium mbi rakin. Në këtë material bëhet fjalë midis tjerash për tema e kumptesa që përçmoi dhe ironizoi mësimet e klasikëve të marksizëm-leninizmit dhe zhvillimin e këtyre mësimeve në mënyrë krijuese nga partia tonë. Aty janë planifikuar tema tilla si që kanë thënë klasikët për rakin, lufta kundër ideologjisë borgjeze që nënvlefëson rolin e rakis në revolucion, rakia dhe ardhmi e njerëzimit, përmeti si pelgume i lasht i rakis, etimologjie fjalis raki dhe zamzame, arkitektura e klubeve të rakis, recitim nga Omer Kajami, si duhet i prodhoj gotat e rakis fabrike e kavajis, ndarje e çmimeve për dalluarit në këtë fushë, përshëndetje e pionierve, telefon komunales për gotat e thyra, që mendohet për ngritjen e fabrikave të reja të rakis, kur duhet filloj femra të pi rakin, e tjera. Arziko Ismaili e pyetur në gjyq ka deklaruar se ky material ishtë përgatitur nga Gjevahir Spahiu në zyrën e saj, kur ajo ka qenë sekretare partije. Duke mbështetur në materialet e mësipërme, arrim në konkluzion, për Gjevahir Spahiu të informohet partia dhe materialit të ruhet. Përgjegjësi i grupit hetimor Elhamdjika, përgjegjësi i grupit operativ në Vzat Haznedari. Ja çfarë thënë gazetari Arshin Xhezo,
Po kthesha nga puna ditën parë dhe si zakonisht shkova të takoja te Cafe Europa, Gjevairi, si që dini, rri për herë me miqtë e vetë. Sa po hyra i nxori nga xhepi një kopje të këtij dokumenti dhe ma vuri në dorë. Ishte i prerë dhe në fytyrë i lexohej ende zemrimi, sikur ngjarja të kishte ndodhur atë çast. E lexova me një frymë e në heshtje dhe mu ftoi trupi. Kur e mblodha veten i thash, ta butojmë, Gjevair. Ta thash vetëm për ty, tha, dhe jo për ta bërë pazar. Të lutem, mos ma prish gjakun tani. E pash që të kujt jambuloj fytyrën dhe aty për aty e lashat muhabet. Plagë e vjetër dhe më shumë se e reja. Ishin te për të rënda për Gjevairin dhe familjarët e tij ato ditë në të verës së vitit 1977. Pes masa ndëshkimore i dhanë për shkak të atij relacioni, përjashtim nga partia, të largohet nga Gazeta Zëri Popullit, të largohet familjarisht nga Tirana e të çohet në Pukë, të dërgohet në Minier që të edukohet në gjirin e klasë punëtore, të ndalohet botimi. Sigurisht ishin familjarët e tij që u shqetësuan shumë, por edhe ne, miqtë e tij, më të afërt si Spiro Dedja, unë dhe ndonjë tjetër, hyni me dilnim të heshtur nga njëra kafe e Tiranës tek tjetra. Mundoheshim të merrni me mundësi e qysh kishte rrjedhur puna gjera aty. Ngrinim dhe i vëzonim pa aty 10 variante, orë të tëra me pyetje përgjigje. Shpesh edhe nga më absurdet, por që miku ynë të ishte implikuar armik e antiparti, si që cilëson kër relacion i krerve të ministrisë brëndshme, dhe si që implikuan disa në mbledhjen e organizuar posaçërisht e me porosi nga lartë në redaksin e Gazetës Zërit Popullit, nuk mund ta mendonim kur. Kush kishte folur keq për mikun tonë? Kush ishte denoncuesi dhe pse? Hamendjet më të shumta për shpifje dhe hakmarrje vërtiteshin, sigurisht, në lidhje me punën tonë si gazetar, me artikuj kritik, e për cilët përhirt se vërtet si kishim edhe natyrën e shkrimeve tona këtë tre. Ministra, zvëns ministra apo funksionar të lartë partijak ishin kryesisht personazhet e artikujve tanë, nga donim të ndjenim kënaqësinë e profesionit. Këmbët në një këpuc atyre që shihin mbi hallet e popullit. Ishte i tillë titulli i një artikulli të bushëm të Gjevairit edhe tek të implikuarit e të cilit ne dyshonim shumë. Rreth i miqve e shokve që kapte ai artikull ishte goxha i madh dhe ishin njerëz jo dokudo në piramidën e lartë partijake e shtetërore. Kjo ishte edhe ajo arsyeja që njëri prej tyre, me detyrën e ministrit i caktuar nga lartë për të verifikuar artikullin, kur kishte parë Gjevairin të kështiste me miqtë e tij në anën tjetër të bulevardit qytetit, u ishte drejtuar jo pa ironi atyre që e shoqëronin. Akoma nuk është në burg ky? Gjithsesi, Gjevair shpahiu në shtoi rasia, pavarësisht përpjekjes parashtur të mediokrëve për ta kurrizuar atë. Edhe Enver Hoxha e kishte kritikuar dy herë Gjevair shpahiu. Atëherë Gjevairi shkroi një poezi për Zoj. Zoj, keni një armik për vdekje. Kjo poezi u botua dhe u pëlqye shumë. Por fataliteti ndodhi më vonë, kur atë vjersh e lexoi në Xhmi Hoxha, ai u pren fytyrë dhe tha: "Kjo vjersh është kundër Enver Hoxhës dhe lihet kuptohet sikur armiku i Zojve, domethënë i poetëve, është vetë Enveri." Dhe në Xhmi ala porosi, këtij njeriu mos t'i jepen postet larta. Ishte publikimi i Voal. Faleminderit.